Ministri I jashtëm kinez Qin Gang është shprehur se marrëdhëniet mes Kinës dhe SHBA-s janë devijuar në mënyrë të rëndë, ndërsa paralajmëroi për një konflikt të mundshëm mes dy vendeve. Izolimi dhe shtypja Kinës nuk do ta bëjnë Amerikën të madhe, nuk do të ndalojnë për të rritjen e Kinës, u shprehi. Zoti Qin, ish ambasadori Kinës në SHBA, mbajti këtë të martë konferencën e tij të parë për shtyp si ministër jashtëm. Situata e krijuar nga balona e dyshuar kineze survejimit, që forcat amerikane goditën dhe rrëzuan në territorin e vendit të tyre, ka përkeqësuar tensionet mes dy superfuqive. SHBA e sheh Kinën si rivalen e saj kryesore dhe si sfidën më të madhe gjeopolitike, u shpreh Qin duke u përgjigjur pyetjes nëse një marrëdhënie e shëndetshme mes SHBA-s dhe Kinës ishte ende e mundshme, ndërsa ndasit mes dy vendeve vijojnë të rriten. SHBA ka bërë thirrje për përmbajtje, por çka i vend dëshiron realisht është që Kina të mos kundërpërgjigjet me fjalë dhe veprime kur provokohet. Shtoi Qin duke i referuar komenteve të muajit të shkuar të presidentit amerikan që SHBA do të konkurronte plotësisht me Kinën, por ndërkohë nuk kërkonte konflikt. Nëse SHBA nuk frenon dhe vijon të ecë në rrugë të gabuar, asnjë përmbajtje nuk do të ndalojë dalje nga Shina dhe rënje në konflikt dhe përballje, tha ministri I jashtëm I Kinës, duke theksuar se kriza diplomatike e shkaktuar nga incidenti balonës mund të ishte shmangur, por në vend të kësaj SHBA veproi me prezumimin se Kina ishte fajtore. SHBA e përshkroi më parë incidentin e balonës si një shkelje të qartë të sovranitetit të saj. Pekini pranoi se objekti ishte I tij, por sqaroi se ishte mjet civil për monitorimin e motit që kishte dalë jashtë kursi. Komentet e Zotit Qin pasojnë kritikat e pazakonta që presidenti I vendit të tij Shi Xhinping lëshoi të hënë ndaj SHBA-s. Qin gjithashtu shpreh se një dorë padukshme po drejtonte krizën e Ukrainës, por pa përmendur emrin e ndonjë vendi apo individi. Ai ritheksoi se Kina nuk ishte furnizuar me armë asnjë palë të përfshirë në luftë dhe bërë gjithashtu thirrje për rifillimin e bisedimeve të paqes, ndërsa shtroi pyetjen se pse SHBA I kërkon Kinës të mos furnizojë Rusinë me armë, ndërkohë që vetë I shet armë Tajvanit. Zoti Qin, 56 vjeç, u emërua ministër I jashtëm I Kinës në dhjetor të 2022-shit, duke u bërë kështu I emëruar I më I ri në moshë në këtë detyrë. Ai pason në detyrë Ëang Ji, të cilit I është dhënë një pozicion në byron politike të Partisë Komuniste.